Zoti Presidente, dhe dy pyetje të shkurtra. Në qovë se nuk ka zgjidhje të krizës, do thotë që shqiptarët nuk do zgjedhin për pushtetin vendor, e para dhe pyetja e dytë pak më relaksuese. Pse vendosit të regjistronit bisedën me Zotin Basha? Ka diçka aty që s'duhet të dëgjoj kryeministin? Jo, s'ka nevojë fare, ishte për përgjegjësitë mia dhe për përgjegjësitë e Zotit Basha në qovë se do kishte probleme në miting. Po. Mirë atëre, unë ju falenderoj. Për cilat zgjedhje? A e përsi zëta zgjidhim krizën e gjithë ta që jemi në këtu, pëse jeni të rëzivë, po. Po nuk kam baruar, asë shqiptarë të përgjeshëm, asë europianë të përgjeshëm. Keni besim jo? Ajde, falem dhe, miro pavshë.